Natko kur zoti nuk besohej, e kur zjari adhurohej, ma të vjetrin së nderonin, e të varfrin e nënçmonin, ma të vjetrin së nderonin, e të varfrin e nënçmonin. Në atë kohë, kur të femëra nuk çmohej, si njeri ajo zvlerësohej, e varosni për së gjalli, o Zot, qëfar të meri e qëfar halli, e varosni për së gjalli, o Zot, qëfar të meri e qëfar halli. E mandej zbriti Kur'ani, erdi Islami, erdi drita, të vërtetën e sqaroj, dhe ka gjendje e ndryshoj, të vërtetën e sqaroj, dhe ka gjendje e ndryshoj. Urdhroj femra të arsimohet, ajo duhet edukohet, ha i femrën e lartësoj, ase si nuk e dëmtoj, a i femrën e lartësoj, ase si nuk e dëmtoj. Ishte Ramazan, armiku sulmonte, trimia gjërueshëm, bal për bal luftonte, edeshti Allahu, iftarin se priti, ra dëshmor zahir pajaziti. Po thot Edmond Hoxha, Hakif Zeynullahu, me kismet do të bajm, iftar të Allahu, dora e trastis, pa prit na sulmoj, kthehemi te ai që na krijoj. Hurmat në përgjepa, dëshmorve ju gjetën, të tre agjërueshëm, përfunduan jetën, prita e armiku, të erdhin pa besi, në gjennetu pafshim o vlazni. Hasmit e tranëtharët mos të rahatohen, se i lamaz vete plot që po betohen, shumë gra edhe bura janë gati me vdek, këm bashka ut këtu ma mos me prek.